Mirë më jemi për sëri së bashku në emisionin ton koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njoj me titujt në faqet e parat të gazetave që kanë më në studion ton këtë më Gazeta Panorama s'jelë si titujt të vendimi i ri, legalizimet, gjasht muaj a fat për shpërblimin. Qeveria ka përcaktuar mënyrën e trajtimit të familjeve që përjashtohen nga legalizimi për shkak të projekteve të urbanizimit. Shqipria drejt hartës me 4 rajone, krista qkume, i, i jep më shumë vlerë votës. Reforma e ndarjes e reja administrative, Taulant Bala, me sa më pak bashki. Rjedhje e të dhënave, gjoba dheri në 20 milion e euro për shkelsit, qeveria ashtë përson sankcionet, e ashtë një i dënuar. Nuk gjendë në fajtorët pas publikimit të të dhënave të 900.000 qytetarve nga patronajistët, të pagave, të patentave, apo 3 milion numra celularësh. Sot, dy qeverit, rama sfidon Kurtin, Shqipria heqë të gjitha tarifa doganore me Kosovën. Kreu i rrugores, Altin Qato, mos bëni shkelje në timon, i jeni nën monitorim. Forumi në Baku, presidenti Meta, bashkimi Europian të miratoj një qasje të re për zgjerimin. Një opinion nga Akademika Nastas Angelim bën titullin Kryptomonedat, zhvillim apo manipulim dhe mashtrim nga Valbona Zeneli dhe Ilva Tare, koha për një të zajtën vende të zgjerimit europian në Balkanin përëndimor. Kështë si nisi analiza për t'i fshirë nga historia pas dheke së me me t'sheot, komendit në Malakastër për ish kryeministrin, janë titujt të faqe së partë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare në faqen e partë titujt Kancelari Gjermanë, të nisin tani negociatat bashkimi Europian Shqipri. Vendeve të Balkanit përëndimor du të tregojmë se e kemi seriosisht. Sholz, një sukses i rëndësishëm do tishtë nëse samiti shërben si piknisja një vështrimit të ri në demokraci. Bota në 30 vitet e arshme do të ketë më shumë qendra pushteti. Rritja qmimeve është kërcenim real presidenti në sesionin përmbyllës të forumit të Bakus, Meta, popit që flenë zgjohen në diktatur. është detyra jonë të abem demokracinë më të përgjeshme, më të gjallë dhe më përfejthuse për të rikthyër besimin e njerëzve. Trafiku i rënduar nga akset problematike të masat për sezonin turistik, qato, ga dishmëri maksimale për rrugë më të sigurta. Drejtori, drejtorisë, Policisë rrugore, thirje, qytetarve, që të shmangin trafikun dhe të përdonin rrugë alternative. Nga Fran Gjoka bëtët opinioni ditës me titull Bujësia e lënë të trejkë të lirë dhe varsia për po pavarsia ushqimore. Nga Ben Andoni, përtej politikës, si mund të ishin të majtët dhe të djathët në Shqipëri? Sot mbledhje përbashkët Shqipëri-Kosovë, Policia Prishtinës plan masësh, agenda e dy kjeverive. Harta e rejtë gjyqësore, zërëjyn nuk u dëgjua. Avokatët bojkotojnë shërbimet edhe për 5 ditë të tjera. Kadastra, legalizimet, lista e rejtë pronarve për lushnjen dhe zonat e simuluara. Dokumentet. Ishtë të përndjekurit, emrat e 15.000 përfituesve, lista e rejtë. Life Pages, Gerald Kola, vuani nga bajamet me inflamacion, mënyrat për t'i shpëtuar operacionit, janë tituj të faqës së partë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, institucionet kredidënse, shushunjat e të varfërve. Kompanit mikrofinansiare po vjedhin rrëth 100.000 shqiptar, që halli i detyron të marin kredi. Ata përfundojnë të shantazhuar me zdy zgjedeve të detyruara, o të paguajnë disa fish borgjin e vjetër, ose të marin kredi duke rënë në batakon e mashtruzve publik, ku interesa shkojnë në 97%. Pricin. Ja si funksionon skema e zhvatjes që u blokon pagën dhe logarit bankare. Agalarët e kuvendit në kuris të votuesve. Shqiptarve mungon buka dhe i kanë pensionet më të ulta, qmimin e naftës më të shtrejnë në bot, por kemi deputetet më të privilegjuar me roga, dieta dhe shpërblimet të majme. Bordi qeveris talet me durimin e qytetarve, duke favorizuar oligarkët dhe agalarët e kuvendit, që hiqen si kur ju dëgjë barku për popullin. Lukset e deputetve dhe ministrave të sidet lëvizin komod me mjetet të shtrejnëta, i kushtojnë 550 milion lek naft të aksapaguesve, Ja, kush kryeson listën. Forumi bëtronë në Baku, presidenti Meta, popët që flenë në demokraci, zgjojë në diktaturë, angazhim për një të ardhme të sigurtë. Vendim aeroporti Vlorës, qeveria do pagu e 10 vite kyl oligarkët, nëse koncensionari nuk del me fitim, kompensohet nga bugjeti. Damian Gjiknuri, sekretari përgjithshëm i Parti Socialiste, vion të turin e takimeve me kandidatët për drejtu e zvendor, i atë për zgjedurit e fazës finale. Politik, sot mbledhja me zdy qeverive, Shqipri kosovë i atë diskutimet kryesore. Ish presidenti Alfred Mojësiu, Serbia duhet patur kujdes në gjdove prim, Europa ta detyroj që të njohë Kosovën. Ministri jashtëm Grek zbulon debatet për qeshtje në kufirit detar. Sociale dhe ekonomi, kasapana me pronat, 90% e registrove kadastral janë të dëmtuar dhe u mungojnë mira faqe. Lumi inceneratorve prek bregdetin kroat. Sondaji, bashkit për keqësojnë shërbimet publike. Spiun të Serbis kontrollojnë qeverin e tiranës. Dosje. Analiza e gazetës djeli të shtetet bashkotë Amerikës në vitin 1925 me kontrolin e tiranës nga Serbia dhe trahtin për shqitje e shënaumit, Jugoslavis. Historia e koncesionit të partë të vajgurit dhe kontrata model që do e kishin zili edhe studiot më prestigjose në 2022-shim. Keveria përfiton të 1 milion dolar qdo vit dhe karburant për shtetin dhe qytetarët një opinion nga Frank Shkreli mba në titullin 60 vjet nga themelimi lidhjes katolike Shqiptaro-Amerikane në New York. Nga profesor doktor e koha për ndryshimin e Shqipëris dhe të vetë vetës. Flet tenori Agim Hushi, skenave të botës i kam dhe në emrin e Shqipëris. Ja e e muzikës që i qëjtën rasti e zakonshëm vokalën. Mozaik dhe aktualitet, flet Erbehe Hasanaj, drejtori i shkollës Bektash Hasanaj i trajton dhe dhe nëzënsit me cenë në biografi të barabartë. Gjevairi letërsis, Gjevair Spahiu, nderojët me titullin qytetar nderi i përmetit. Përparim hysi, në e padegjuara me oficerët më dhorë shqiptarë. Mjekësi, së mundjet e verës të foshnjët, kujdes plajin, vapën dhe insektet, ja si të moskaloni para infart, janë titujt e faqës së parë të gazetës Telegram. Gazeta Fjala, presidenti i ri, dhjetë sfidat që e presin, është të titullin një shkrimi nga Roland Qafoku në rubrikën e ti Vere Re në fuqin e vjetër. Në këtë shkrim dërë të tjera trajtojt, si duhet i zgjedhë këshiltarët? Si duhet i ketë raportet me partinë socialiste? Si duhet i ketë raportet me partinë demokratike? Si duhet të funksionoj me median? cili duhet jetë modeli i ti. 10 sfidat kryesore të presidentit Bajram Begej, që me 24 korik pritet të marrë detyren. Shqipri, Kosovë, dy qeverit më lidhen bashk, marveshje dhe ndasi. Sot në Prishtin do të mbajet takimi dy qeverive të Kosovës dhe Shqipris, ku pjesa me madhe deklaratave dhe qëndrimeve do të komentojnë nga dy liderët, Albin Kurti dhe Edi Rama. Shfar marveshje shpritet të nënshkruen dhe ndasia për njësme në Balkanit të hapur, ku Kosova refuzon, ndërsa Shqipria vion të qoj mëtej bashkëpunimi me Serbin dhe Macedonin e Veriut. Rama bën një hap para, premton heqen e tarifave doganore me Kosovën. Një analiz nga Eduard Gjokutaj titulojët Decentralizimi fiskal funksionon mirë nëse qeverisja funksionon mirë integrimi i Sholc, negociatat me Shqipërinë dhe Makedonin e Veriut duhet të fillojnë tani. Forumi, Ukraina në banzi për brezin e artë të vrarë në vijin e frontit. Shëndeti, së mundja e zorës o holë, djetat shëruese. Vakcina kundër Covid për fëmijit nën 5 vjeqë, ja qëfar duhet të dinë prindrit, janë tituj të faqës e partë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, në faqen e parë titujt, Mashtrimi me djalin e ministrit, Info dhe Analiz. Faksimile, si e manipuloj Berisha dosjen hetimore të prokuroris italiane për të akuzuar djalin e ministrit të brendshëm Bledi Quçi dhe nënën e ti, Zhaklina Peto. Endi Quçi ka shkuar të takoj dy herë gjyshen e sëmur, një herë kur ishte rëndë dhe një herë për të marrë të vdekur bashkë me nënën e ti nga zëlimi me të cilin Saliu ka postuar një gënjeshtër të regon shumë për traumën që a i ka nga bëmat e fëmive të vetë. Një portretin nolit në diplomaci, një shkrim nga Ksenofon Krisafi, vërbindaria dhe kontributit fan nolit në diplomacin shqiptare, në disa momente të veçante të zhvillimit të levizjes komtare shqiptare dhe në vijim të shtetit shqiptarë opinion në gazetën Dita, a ja vleti djersa e një milion aksionistëve, letrat e ledzuesve, dy kokat e Shqipës po qfaqin të njëjtët probleme. Dokumentacioni, procedura, si të aplikoni online për registrimin pra në mjeku të familjes, regullat e reja. Njoftimi zyrtar, shifra dhe qmime, telebingo shqiptare, qmimi ma dhe lista e fituese të shorteo të djeshëm, bëtojt në brëndësi të gazetës, dita. Gazeta sot, si e lëtituj ja ku shë ekzekutoj bankjerin Artan Santo dhe cili fshijet pas vrasja së vlajt i ishtë deputetit Parti Socialiste që goditi me shpull krye Malin. Meta Berisha janë gati të i vëndzjarri në Shqipërisë. Analisti Plas Bombën, Meta berisha shkua në Azerbajgjan për të përgatitur terenin për azil, në një vend që nuk kontrolohet nga shtetet e bashkuarat të Amerikës. Belgjika hap 4 dosje për politikanë të fuqishëm shqiptarë. Përgjime zbulojnë përfshirje në tyre me kriminellët, nga vjedhja e votave deri i kërcënime këndërstarësh. Kontrata aeroportit të vlorës skandaloze. Shqiptarët do japin koncesionarit para për 10 vjetë nëse del me humbje. Mbledhja Kosovë-Shqipri, pengi Balkani të hapur. Edi Rama mi di të Vucic Lavrov dhe Albin Kurtit. Mbyllja e sporteleve i hap rrugë lulëzimit të biznesit informal për aksesin e Albania, të dhënat personale jashtë kontrollit. Hajk Zaharian, veprat muzikore nuk mund të rinë në sirtar, institucionet të bëjnë programime në fushën e muzikës. Komendë dhe analizë, në këtë rubrik nga Besi Bekteshi vjen shkrimi Pëllumbi Rusi për gëdhelur dikur i përëndimit, sot Skifteri, Medvedjev. Nga Bardyl Beko, cilësi në shërbimeve populore nuk e rrisin bashkit shumë, shumë shifrore. Nga Julli Meqe, letër Sali Babës nga Burgu i Pasigurisë së lartë. Pas dështimit me Edi Ramën, njeri u Erdogan i kërkon Kosovës kokat e gyllenizve në këmbim që t'i japë okej okay për antarësimin në NATO. Gati të plas lufte e tretë bëtrore, ja kurthi ti NATO-s kundër Putinit që të mund të ka përcej vijet e kuqe dhe të qoj botën drejt një përplasje e të madhe. Një bom nga Siria që mund të në kushtoj shumë shtrejnë, ja pra paskenët që mund të qojnë drejt një lufte shtetet bashkojtë Amerikës, Rusi, janë tituj të faqës e, e parë dhe gazetës sot. Gazeta Ex Libris në numër e sotën veçon titujt Violinisti Rudens Turku. Liria e brendshme vjen vetëm nga kuptimi thelli i mesazhit muzikor dhe formës së veprës. Bisedoj me violinistin e mirë Belfjore Qose. Nga Mira Meksi, në dy vjetorin e ndarjes nga jeta të Mojkom Zeqës, in memoriam për Mojkom Zeqën. Nga Salajdin Saliu, shtypi Jugoslav për veprën e Kadares, Kadareja i rezikshëm. Shënime mbi librat, nga Adil Luri, memoristika e bukur e Meri Lalajt, nga Kosovar Berisha, i Nati i Filip Ros. nga Visar Zhiti, e qeshur e zorba grekut të copë zabisedesh kinë se impresioniste, nga doktor Feride Papleka, Marcel Proust në kërkim të kohës o humbur, alë rëshesh dy tonë për dyë. Nga Emina Zemi, periferia dhe periferikët, dashurin njërzore mund të barti në qendër të botës. Një vështrimi libri në në të Tereza, shenjtoria periferive i Ines Murzakut. Reportaj nga Gjevail Leshi, Elbasani dhe shkrimtarët e dashuruar me të. Pune pa epur e një buri francesë. Bise rasti për e në kasë përledzusit të së seks libris me Parizjeni Sebastian Grikur me mision në Kosovë, bisedoj Bajram Sefaj. 5 libra të rinë në Shqip nga letërsia bashkohore evropiane. Bibliotek është rubrika ku botohen kryimet Historia një diabeti nga Shqiptaro Seku. Jam i lundur që nuk festoj dit nga Roland Gjoza, Mario nga Artur Spanjoli, dorheqa e par nga Marcel Prust, të antitu të faqës të par të gazetës Sex Libris, ku ndër të tjera në nënvizohet e shkrimi magjike e një udhëtimi nga Edison të qeraj, si klifundit me piktura i skulptorit Artan Peqini. Gazeta Nacional, në faqen e partitit, Licheni Pogradeci dhe Bukurit Shqiptare të Shënaumit. Pogradeci vitit 1909 në reportajt e mitat frashrit, të botuar në disa numra të gazetës Liria, përgatit i përbotim profesor doktor Luan Maltezi. Editoriali shkruar nga George Fred Williams, ish ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Greqi me titullin Shqiptarët. Ka Fatmir Musaj në vend të një shkrimi për inflacionin poetik. Ka profesor doktor Gëzim Tushi, patologjia e krimit, një realitet social i banalizuar. Ka profesor doktor Astrid Memia, kontributi të shtetet të Amerikës në zhvillimet demokratike. Po e te dhe shanako me të shmimin e Europian të liris në Poloni. Juria vlerësojë dhe shanakun për librin Uj dhe Karbon, të përkëthyrë nga Dorotea Horodyska. Lidhe e shkrimtarve Kosovës mbanë drinin poetik në Prishtin, Prizren dhe Kukës. Nacional boton librin me poezi si Skamkra e Lilian Mkyukut. Kjo është heretre që shkrimtarja Irma Kurti vlerësojët me qmim të parë në konkurse letrare gjatë viti 2022. Italij, qmimi parë absolut për poetin shqiptare Irma Kurti. Historia për mes luftotari të malsi se Gjakovës një manë sylë doqi, nga shkruar nga skanderve li doqi. Një vështrimi monografi në autorve Niko Nishku dhe Majun Doqi. Poem nga Bestik Mustafaj me be titullin Si Linde si mund të vdes një poezi. Njërzit e zgavërt nga Thomas Elliot në përkëtimi në Ugg Buq Papajt. Pritja, poezi nga Irene Vallone, Itali Trojanët, poezi nga Kostandin Dhamo. Ndima familjare, tregim satirik nga Ilias Bobaj. Elegjia po poem kujtimi nga Sejdi Berisha. Larkë pëmsia, tregim nga Kalosh Qeliku, janë tituj të faqës së parë të Gazetës Nacional. Gazeta Panorama Sport, hoti e njës me gol. Mehmeti, partizanit i duen blerje. Fitore me përmbysje në miqësore me Slovenët e Murës, Shënone dhe Skuka. Trenjeri, mungese matondos në prishpunë. Telushi është top. Dosje, Besnik Dizdari, Tirana ka 28 tituj, regjimi e vodhi me 1967. Testi në Turqi, Tirana shkëlqen dhe i shkupit, alarm për e donë Shkodranët, vlasnja prej sulmuesin e malit të zi, ultimatum me vlana adilit. Stadiumet, Federata dhe shqipare futbolit bënë qudira me Ere Albania, tri skuadra në Elbasan. Bogdani, broja i duhur i për Napolin. Rekordmeni ku që Aslani do të vuaj me Brozovicin dhe Barelën, duhet të shkonte të Spaleti. Atletik, gega fantastike, medalja ari dhe rekord komtar. Ministria, lojrat me zdetare, Ministra Kushi u dërzon flamurin ku Interi, akord total me Lukakun, zbulojt roga e Aslani. Mercato, Marcelo dhe Asensio, Milani mërë një stil madrilendë oferta. Paris e Gjermeni bët fer realit. 20 milion euro në vit, Viniciusit, Angli, United, drejtori ka pët tap në pub, dojgjëm 1 miliard euro. Gjermani, Sadio, Sadio Mane, nesër vizitat mjekësore me Bayernin, janë tituj të faqës së parë të gazetës Panorama Sport, dhe kemi lezua këshu të gjithë tituj të faqëve të para të gazetave që kanë mëritur në studion ton këtë mëngjesë. Dhe tani si gjithmoni në uftoj në numërin ton të telefoni 0522 302-53 për të se këtu gjithë shka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë, do stoj e regjin të traspetoj një blok informacionesht të tjera, dhe rikëtemi pas taj sërishë së bashku në studio.